Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri zhvilloi një dëgjesë me banorët e Himarës në kuadër të turit të llogaridhënies publike të qeverisë. Gjatë bashkëbisedimit me banorët, Gjiknuri u ndal tek problematika e pronave, e cila konsiderohet ndër më shqetësueset për këtë zonë, duke u angazhuar për hapjen e një zyre shërbimit të hipotekës, por edhe një zyre të shërbimeve të transportit rrugor. Problemi më të madh në këtë zonë kanë të bëjnë me pronat dhe ne së bashku jemi duke përgatitur dhe projektin shumë shpejt dhe folëm edhe me kryetarin e bashkisë në mënyrë që ta bëjmë të mundur hapjen e asaj zyre së shërbimit në Himar, për sa i përket hipotekës. Që ju mos sorrollateni pjesa më e madhe duke shkuar në Vlorë apo pjesa tjetër duke shkuar në Saranë. Mëtej ai tha se po mendohet edhe një masë lehtësuese në funksion të regjistrimit të banesave të vjetra. Kemi përgatitur dhe një vendim për të ulur, për të reduktuar në minimum tarifat për regjistrimin e shtëpive të vjetra. Shumë shpejt ajo do të bëhet realitet, se për te problemet të pronësisë që janë këtu, që janë të trashëguara, edhe për shkak të mos menaxhimit të tokës, ka shumë shtëpi të vjetra të cilat ju mungon dokumentacioni. Duke nënvizuar faktin se në Himar janë kryer dhe po kryen investime të rëndësishme në fushën e infrastrukturës, ministri Gjiknuri vuri në dukje ndërhyrje në fushën e ujësjellës kanalizimeve, ku po realizohet një prej projekteve më të mëdha që shkon mbi 40 milion euro e që do të rregullojë një pjesë të mirë të sistemit të ujësjellës kanalizimeve në qytet.